Prokuroria themelore në Mitrovicë ngriti të martën akt akuzën ndaj dy shtetasve rus, të cilët u kapën nga policia e Kosovës gjatë një përpjekje për të hyrë nga Serbia në Kosovë në rrugë të paligjshme. Sipas policisë, ata kishin provuar të hynë në Kosovë nëpërmjet vendkalimit kufitar në Rajin, në veriun e vendit, por ishin kthyer prapa për mungesë të vizës. Dy shtetasit rus, Igor Krasikov dhe Marina Krasikova, nuk janë dorëzuar, por kanë hyrë në Kosovë përmes një rruge anësore me një makinë që mbante targa regjistrimi të qytetit të Cetinës, në Malin e Zi. Ata janë arrestuar nga një patrull e policisë e cila ka konfiskuar makinën e marrë me qira në Malin e Zi, valon pretendim nga prokuroria themelore, tha në Mitrovicë akt akuza është ngritur për veprën penale, kalimi pa autorizuar i vendkalimeve kufitare ose i vijës kufitare. Me urdhër të prokurorit, dy personat janë në arrest 24 orësh dhe pritet që çështja të shqyrtohet nga një gjykatë në Mitrovicën e Veriut. Prokurori ka kërkuar gjobitjen e tyre dhe më pas pritet dhe dëbimi nga Kosova. Rusia, një aliate e vjetër e Serbisë, nuk e njeh pavarësinë e Kosovës të shpallur në shkurt të vitit 2008. Qytetarët rusë duhet të pajisen me vizë për të hyrë në Kosovë.